Një ngjarje e rëndë është regjistruar në Tiranë ku si pasojë e xhelozisë një 25 vjeçar identifikuar si Ardit Çela, bashkë me dy shokët e tij Enea Hoxha dhe një 17 vjeçar, kanë tentuar të djegin me benzinë një 16 vjeçare. Sipas burimeve, autori dhe vajza prej kohësh kishin bashkëtuar në një lagje të Tiranës. Dyshohet se si pasojë e xhelozisë, Çela e ka dhënuar atë në sheshpushimin e pallatit ku banonin. Po ashtu, burimet shtojnë se në ndihmë kanë ardhur edhe dy miq, ku pasi e kanë rrahur e kanë futur në shtëpi e i kanë lyer trupin me benzinë në tentativë për ta djegur të miturën. Fatmirësisht ajo ka mundur të shpëtojë. Më vonë është marrë në mbrojtje nga policia. Ajo ka treguar para hetuesve të gjithë ngjarjen e ndodhur, deri tek tentativa që i dashuri i saj kishte marrë me shokët për ta djegur. Policia arrestoi fillimisht dy bashkëpunëtorët e ngjarjes, njëri prej të cilëve i mitur, ndërsa autori i dhunës dhe i planit të frikshëm u arrestua disa orë më vonë.